Sot kena me bo një sfidë, ku siç mund ta shihni pas meje është një shtëpi e brak. Po ti aty që donë, vlla? Jena te shtëpi e braktisme dhe kena me net 24 orë këtu. Kena me jetu në shtëpi të braktisme, do më thonë. Mos harroni me bo like edhe subscribe për këtë sfidë, edhe shifeni deri në fund. Ja se si duket shtëpia. Këtu është plot me mbeturina. Shtëpia është ndarë me në dy pjesë, këtu ku ka tokë, me thonë, edhe atje ku është, si që mund të shihni, edhe ma keq. Si fillim për nisim këtu. Këtu mund të shohim që ka, what the fuck, që janë ato ore? Që është kjo ore? Pas ka dhe kënej. Po le zësh më duket se është, ha? Letër. Qa bletësh më trap, bletësh thot. A e so e përzojsh, bletësh. E pa losha. Ale së mirë. To me turinat Renzi bësi ka ba. Tu pas aca rrjeta mrimangës që të që kanë ba. Tu pas ka fletushka. Ja ku është kjo teta këtu. Qa bën e mirë? Që të bërë? Pa. Kjo që ka banja, nuk e të pasa kështu pa në mes. S'pasa në gjë banja. Që kalb, po në gjë tjetër nuk pasa. Ose të rroba. Hm? Ose të rroba. Po të kam sa rroba këtu. Rroba. Ose ca rroba këtu nuk du t'infektohem, kështu që nuk po e hap qesën. Pa le qa smunje shkon ato brenda, po. Ecim që E të që. Tu që ka... Ka sërit muri po, po që ka pastru, kush e ka pastru? Una, Pastrues e ecë. Pse ke pastru beni këtu ti? se tha të morësh 400.000 lekë rrogë, po e pastrova gjithë. I morë lekë? Jo. E, po da. Nuk mos e pasëm bërë drejt me Lamborghini. Drift me Lamborghini. Drift është e jo po da? Ha? E se ku e ka fut Lamborghini nga detarja? Pa. Nga shëtia. Seriozisht janë mirë, si jeni mirë për zotin. Tash është edhe kjo dhoma tjetër, kjo që e ka. Është po e kthej kamerën shifeni vetë se si është. Siç mund ta shihni është plot me mbeturina. Nuk e di çfarë është kjo. Lesh duket. Lesh delje. Lesh delje, lesh i arencit. Ha? Ha? Edhe se leshin është një skuter këtu. Që ka i thy, pas ta thy në kush. Si që ka bo zhul. Pas ta ku këtu më duket. Që si që i ka shumë. Po po, ose më ikim në shtëpi. Po pra. Po shka, nisët? Jo, s'u nisën. Prit, prit. Mos nuk ka bateri. Jo, se baterinë ndoshta e ka. S'nisën. Po këtë kush e ka këtë më? Këtu që ka thy, që ka thy me këtu të drita, këtu që ka si më ngërqend, që ka në gjenjë, kush e di se qa. Oh, Edhe buda dhe buda. Janë ai tip si ti e ka pas. Kështu e ka ja. thy. Okej, tash do ikim nga ana Më veç tjetër. ato. Po qa? Nga së do? Ata morë me vete të shes. Ta shesin për hekur sa bën moje? Po bo, bo, se e rregulloj. Se jam teknik. O tekniku im ti, hajde. Këtu që ka një derë tjetër, dera, dritara, qa supozohet jetë kjo në këtë formë, vlla. Hajde hypim, në? U, këtu që kanë gjenjë edhe ma katastrofe. Njëna që ka shtrume, njëna jo. Shkojmë për eksplorim, shohim se si është. Korenci ku? Korenc! Hiku. Arenc! Ora. Na humën që tashi. Arenc! Thuaj ku palla. Arenc! Ora. Ku je o idiot? Ku je? Ku këtu? Ku ka hyp budalli, aman si hyp atje nalt. Teknologjia. Si hyp o idiot? Nga muri. Nga muri. Muri. Ah, ke hyp nga kjo ti legend. Si qa pas kanë vu? Pas kanë vu një qoke krevat. Kom krevati. Nga këtu ka vu komën aty, unë e ka hyp. E buda. E, po me që aty e na filmu pak tarracën se si duket. Cila? Kape. Kape pra. S'na Ah, ka këtë do. dorën e vogël, vaj Pa lesh. kena dronin ose? Hë? Pa kena dronin. U, mirë e ke, si më pas shku me ja fare. Si jena e zgjot ky brez i ri, o ti budall, mos na jep gjona, idiot. Çfarë është ajo, karrike? Pas do ca tulla. Okej. Po Renc, ke ndru këpucët tuaja me këto? Po. Çfarë janë këto ore? Jam Versace. Mario Bruçi. Çfarë janë këto ore? Është Mario Bruçi. Dhe pas e shkruan emrin e vet mreti. Po. Po, tash i ku di unë ashtu ishte shkruajt. Po da, hajde son. Tani i mysim gjithë. Qa nuk pasa kënë mrapa. Kjo pasa shumë i kapa. I laçe. Merja një sipje dashnores. Edhe kjo dritarja pasa këtë stilin gjysëm deri gjysëm dritare. Arenc, ti si ishe këtu, a? Tash i nga dhomën e nej e pam që ishte zhulp këtu se pam. A më të gura ose të Që, what the fuck? Pe i fshe se re dhe i lopat e re. 5.000 lek njëna, 6.000 lek tjetra. Kush do e t'i marrë, këtu i keni. Na pasën në dritaren, aty dritare që ishte të i Parenci. Pasën ca tuba aty, nisë dritën e Renci. Ha? Nisë dritën e Renci. Me çfarë? Me qarë. Pasa gura këtu, po gjë tjetër nuk pasa. E, po këtu s'kam hënë se herë. Atë. Së më dhe, imagjino me na dalë një gjakë, son. O, shok, që që ka kjo, kjo që ka ma e keqen. A do pja, do më ngër kush? Ka kush Nisa. e Rex? Ha? Hajde, nis. Hajde, s'kam ftu për drek sonte. Hajde, i ftun për drekën nis. Hajde. Me ka do, me gura apo me zeusa, me gjona? Çaj tu po? Ha, man, qa për çaj tu po? Kam i lajm për ty nis. I smur mendoj. Mirë. O çuna, o çuna. Thik. Thik. Dhe si presim gura. O budall. T'ju them pak për këtë shtëpinë, kjo shtëpi ka qenë e braktisme që kam qenë unë fëmijë i vogël. Ço çakmak, ku mret se po flas me kamerën këtu, po flas me njerëzit, çakmak thot ai tjetri. Edhe kishte, kishte për Që e kam bërë zhul për nesër. Personi që e ka ndërtu nuk ka ardhur kurrë me jetu, thjesht e kanë nisë edhe e kanë lënë kështu. Edhe në këtë shtëpi ka ndodhur goxha gjona jo të mira. Vishin çifte, bonin gjona, kanë ardhur njerëz duke bë budalliqe, duke pi gjona të këqija, çka nuk kanë bën në këtë shtëpi. Kështu që po, i kam pa. Qa bo? Qa ba vjo dhe ke? Kështu që shpresoj mos na vjen ai kush gjatë kohës që po bëjmë video nesër. Imagjino ne tu të shtëpia veç kur vinë njerëz aty tu bëj gjona në syt nesh. Alo se nxjerrim video. Nuk vje kush të se kam, pa të lagën gjatë. Njerëz kanë YouTube nuk i nxjerr dot njerëz na bllokojnë po. Çuna, tashi unë mendoj të rrim ani nga ana tjetër se më duk më mirë se sa këto, këtu shumë pisllik. Hajde. Jeni dakord me mua? Pa. E pse s'shef kush në kamerë po shihni ju? Kush do më ngër gjellë, pjatën e kishim, lugën, Ma ka thikën. ftu unë nisin për darkë, për drek, fal. Çuna, kjo dhoma e pastërt më duk opsioni më i mirë për ne, se nuk ka ndaj pislik që me na e shpif, me na dhënë ndaj smunje, ndaj gjë. By the way, premtoj që nuk e kena pastru ne sa për video. Ju premtoj që jam shumë për tacë për të pastru një dhomë sa për një video. Shihë këtë budallin tjetër shihë. Hej, zoti i madh na ruaj. E kena dritaren me pamje nga muri. Edhe nga meturinat. Aman, qa është? Është të bo drift me scooter. Zoti i Ka madh. këtë lek dhoma dhe tjetër. Qa po më shofin si të zot? Më ruaj. Po ti budalli tjetër që e do bo? Që e do bo? Çuna, me që kena vendos të 24 orë këtu, qa bohet me i vend që rrijet? Asë gjë. Që si gjë më duhet me hongër. Kështu që na duhet me marrë një gjë me hongër, na ushqim edhe ujë, se do na duhet me pi ujë. Edhe ikim dyqan pra? S'kemi lek. E vërtet, s'kemi lek. Dhe s'kemi sot milionerë. S'di ku t'i çojmë fakt. Okej, siç mund ta shihni kena ardhë te Big Marketi edhe do marrim ushqimet që na duhen për me jetu. Unë po marr një akullore. Këta akullore nuk jetohet. Çuna të marrim nga një ujë apo E, qa ujë? Nga i bie. Unë do marr. Po marr i Bravo molle. Marr vetë apo çfarë? Më e për burrë. A, unë e marrë. Oh, sa freska. Ne, siç mund ta shihni, jena këtu duke shiju jetën. Qa di kjo po kohëve tjere, që ti më zeza. Ja, ku jena këtu me ujë dhe me bukë. Me ujë me mollë. Ju kujtoni se për sfidë mbijetese ne do ishim serioz, do merrshim me vërtet diçka me hongër, me mush barkun, se jena pa drek. Kjo akullore është dreka ime, po nejse, nuk ka shumë rëndësi. Oh baby girl. Zuar. Oh, fal. Fal e griu. Qa shkrime, po nejse. 2 hours later. Kujtë e jemë më? Po po po. Siç mund ta shihni perëndimin atje? E po ashtu perëndu dielli. Edhe pak do bëhet natë, çuna. Në këtë shtëpi të braktisur vinë njerëz natën. E ja, kena në elektrik më për të? Elektroshot. Elektrik dorë, o idiot për dritë. Elektroshot, thot, sa i trashë është. Çuna, na bof mirë darka. Qa të treshin të bëjnë? Nuk e di. As buk nuk hajnë të të rehat. Nami. Unë po si unë sa moza. Nuk hajnë dot buk rehat. Nami pa kola. E kjo kola ime. Më e ko si gangstera. Jo me pa punë. Për qa bëni si gangstera, veni me shtëpi braktisur. Ma pra, në djek salami. Ne jetu ne mes natës shtëpi braktisme. Ne tu hangër bukë çuna, tu hangër bukë. Po bo, nuk do bukë se do shkoj të picën e sonit. Apo vetëm t'ju them që familjarët kur ju tregum se çfarë po bëjmë, na thanë që jena shumë të trash, edhe kena probleme mendore, por që për momentin është ora 1 natës, këta dy budallenj po flejnë gjumë, unë duhet me nejtë me poroje. Shifini pak si janë të vletur, o zot, si që i kam për konë të ti. Çuna, çuna, çuna! Që do? Që do? Ec njoni që ne. Shtrejti mund t'jetë në robi lagjes, po që të boty mas fije, vëlla? Së në shkujt arra. Kush është aty? Shok, këtu është tërësi fare, vetëm kjo drita që kena këtu të telefonit. Këto dy janë edhe për gjumësh. Kush do bëj roje tash i të flej gjumën? Unë. Që do bësh roje ti më vej klini gjumë se të rrimë. Besoj në një robi lagjes do këtë qonë. Të gjithë marrë pikë. Qa të marrësh ti më pallash po ik. Po i lej këta t'ikin flejnë në shtëpi edhe vetë po rri këtu ta. Ik një pallosha, ik një dhjaksa. Është ora 7 të mëngjesit, jam këput, ta kështu më dhem shpina në maksimum, nuk jam mirë edhe nuk du më të bëj gjë të tillë. A në të shku legena? Ikëm shkollë ju? A më leni vetëm më këtu, muta. Ikim pirdhëm. Vetëm, shtyhet fare, tak. Do pres edhe pak edhe ti ikit marrë në i byrek për më mëngjes, a ku di unë. A ka ardhë në i mi në gorë këtu, mrau. Tash jem tu hangër mëngjesin, një byrek me gjiza dhe dhalltë. Edhe pak ngelet për më bo 24 orë, është ora 9 për momentin. Edhe mëngjesin e maru. Okej, çuna, është orar dreke, nuk është se po më hahet të drejtën. Hëre! Që ke gjetë, vlla? Erdhe këto majmunat nga shkolla, by the way. Po, shok, që është një kodele e zezë? Po kjo ka doli? Sa e mirë! Si fturë? Edhe pa losh groshë. Që ka si lepur. Miau! Miau! Një sekund ta marrim pak. Sa i miri! Që po pak pis, që ke bo zhullë, po që ke bo. Ka po në zhullë, kështu? Dhe marrë të shpia, se që ka shumë i mirë. O, se sa i mirë që e ka. O, ma muni vogël. Vetëm shifen. Po pasë të boshurë. Vërtet? Po që janë zorë për dorë, nuk e di. Po po losh groshë. Do që të shpia këtë, se që ka shumë i mirë. Hajde lujmë në lojën e çuna. Allah, Allah. Cristiano Ronaldo. Bravo, sorat. Unë si sorat? Mos pa vini re këtë hunën e zezë, po çuna zyrtarisht sa po kena mbaru 24 orë në shtëpi të braktisur. Faleminderit që e keni pa videon edhe bashkë jemi në videon e radhës. Bye bye.